Përshëndetje dhe respekte, shqipe. Si menoni se ka dalë kjo dhoma e burrave? Tham dhoma e burrave sepse pres burra më ardhë me më vizitu. Burrat më ardhë te burrat. A ka dalë bukur, më shokë? Edhe pse s'e kam përfunu hala, sepse këta pjesë poshtë duhet mu myllë, por thjesht jam fazën gati të përfundimit. Ndërsa, përsa i përket zbukurimit, ka punë. Ka punë, ka punë. Sepse, sa po kam fillu me e kompletu. Gjithsesi, ju përshnes nga Gjermania. Dhe ishalla me fitore Shqipëria sonte kundra Anglisë. Ju rujt Zoti, respekte, ju përshnet Ademi nga Gjermania.